Krahas takimeve elektorale që kandidatët zhvillojnë, takime këto që kanë krijuar zhurmën e zakonshme të një fushate elektorale, ditët e fundit edhe vetë qyteti ka nisur të vesh petkun e zgjedhjeve. Rrugët e Durrësit ka nisur të shfaqin simbolet e forcave politike në garë, ndërkohë që kanë nisur të vendosen edhe posterat e kandidatëve. Por ajo që bie në sy është përkatësia e simboleve të vendosura, kryesisht e flamujve. Ndoshta edhe për shkak të strategjive të zgjedhura, nuk janë dy forcat e mëdha politike, Partia Socialiste dhe Partia Demokratike, ato që kanë nisur vendosjen e flamurve. Përkundrazi, janë forcat e vogla politike si Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, apo edhe Lëvizja Socialiste për Integrim, ato që janë treguar më të zellshme për të treguar edhe praninë e tyre në këtë fushatë elektorale për zgjedhjet vendore të 21 qershorit. Duket se partitë më dha kanë vënë imazhet e kandidatëve në garë në qendër të vëmendjes, ndërkohë që partitë më të vogla, pjesë e koalicioneve respektive, u mbeten vetëm flamujt, por fushata është ende e gjatë. Patjetër ritmi i saj do të vijë duke u rritur dhe forcat e mëdha politike do ta bëjnë prezant praninë e tyre.